Shkëmbimi i letrave në fundjavë mes kryeministrit Edi Rama dhe liderit të opozitës Luizin Basha duket se do të jetë i vetmi kontakt mes dy rivalëve politik. Në mbledhjen e grupit parlamentar, kryetari i PD-s Basha nuk u përqendrua thjesht e vetëm tek reforma territoriale, e cila ishte në thelb të ftesës së kryeministrit për takim, por edhe te klima politike dhe hapësirat e ngushtuara të opozitës sipas tij. Për kundërshtarët tan, dialogu siç mund të jetë shprehje e një reflektimi pozitiv dhe kthimi nga rruga pa krye e arbitraritetit dhe arrogancës. Mund t'jetë dhe një lojë politike, një manovër meskine për t'kaluar një situatë, për t'i hedhur hi syve dikujt, për t'u dukur çfarë nuk janë. Në parim do t'ishte mjerimi madh një koncept i tillë për dialogun, por do t'ishte po kështu pa asnjë vlerë praktike. E vërteta del, koha ka treguar se dialogu për dialog është edhe më keq se përbadhja në pasojat negative që prodhon. Basha në mbledhjen e grupit ka numëruar sërish të gjitha shkeljet ligjore të qeverisë që pengojnë konsensusin mes demokratëve dhe socialistëve. Të zbatojnë me njëherë, pas një hezitim dhe ekuivok vendimet e gjykatës kushtetuese për në punësin civil dhe inukun. Të zbatojnë vendimet e gjykatave të vendit për kthimin në vendin e tyre të punës të gjithë burrave dhe grave, të rinjve dhe të rejave të administratës publike të larguar nga puna në mënyrë të paligjshme. Tashmë që takimi Basha Rama nuk do të zhvillohet, mbetet për të parë strategjia që Partia Socialiste do ndjek me reformën territoriale, për të cilën gjithsesi i ka votat për ta miratuar e vetme.